popullit shqiptar në Kosovë për shtetë pavarur e sovran, të ndarësuar në ato bëji, e me misit me shëbëat, një postulat të thëmë për presidentit Rëgova, në të ti politik, të këti vendi, këti popullit dhere mësat, atë ngrisin zërin dhe të kërkojnë këtë, këtë postulat të ruhet në bizot ruhet. Po thëmë gjithmonë, me një fosnot madhe, ju në servilitetin e shpjeguar më par, ku gjithë shka e mbrapsht në këtë Kosovë, provojt vëllohi me flamurin Amerikan. Nuk po flasë për gjëratë të tila. Po flasë për siguri, dhe siguria ka kuptim, kur një kjo gjenerat politike sotme. Pra, letemi që gjeneratë a shkuar politike, i dha Kosovës dhe Lirin, i dha dhe pavarësin, kjo gjenerat politike ka obligim që t'jep edhe NATO-n edhe bashkimin e Europian. Dhe në qëse ne hapa ton, haprimi jonë, është i nga dashën këtë rritje, dhe nuk bëjmë ndonjë shajnë historike për ankuruar këtë vend në NATO, në familje në sigurisë, që është tani më, më po themi, pas luftës në Ukrajinë, më rëndësishme se njohja, më rëndësishme se sovraniteti i kombëve të bashkuara. Ta është organizatë e vetëme që siguron pacjet dhe stabilitet. Je në NATO, je sigurët, për dhe resa se bëjmë këtë, atër kemi dështuar dhe si gjenerat politike. Dhe kjo me këtë matët qeveria, jo me populizma ditore, javor, jo që ndrova kështu i bëra kështu, kjo s'karën si fare, turmat bjen, perdet e, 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 e shfaqës ndaj turmave bjen shpejt, a e shkambetet është një shej, dhe unë besoj qytetarët tonë du të ashojnë dhe